Përshëndetje mirë së bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshtë informativ të orës 8, ndajmë sipari ngjarjet kryesore. Breshëri raketash vërshuan nga Irani drejt Izraelit pas vrasjes së liderit të Hezbollah dhe atij Hamasit. Rreth 200 raketa mbi Tel Aviv dhe Jeruzalem u kapën nga kupola e hekur dhe Marina Amerikane, ndërsa paralelisht ndodhën dy sulme terroriste në Tel Aviv. Bota dënon sulmin dhe bën thirrje për përmbajtje. SBA, BE dhe Britania e Madhe dënuan aktet e dhunës së deputetëve të Partisë Demokratike në Kuvend. Ata thonë se sjellja nuk i takon një vendi demokratik si Shqipëria, por deklaratat e tyre nuk u pritën mirë nga Selia Blu, ku Berisha i akuzoi përfaqësisë si mbrojtës të regjimit të Ramës. €10.5 milionë lekë është dëmi i totali për llogaritur nga institucionet e kuvendit për shkak të kaosit shkaktuar të hënën nga deputetët e opozitës. Fatura i referohet 30 karrigeve që deputetët nxorën nga salla e seancave plenare dhe i dogjën me benzinë, ndërsa parat do të mbahen nga rroga. Deputeti socialist Erion Braçe tha në Studio Live se opozitarët hynë në parlament me shishe benzine me qëllim për të vrarë. Braçe deklaroi se adunia e Berishës është dhuna si në opozitë dhe në qeveri, duke përmendur masakrën e Gërdesit dhe krimin shtetëror të 21 janarit. Rreth 3 orë seancë është zhvilluar në GKKO për dosjen Metamorfoza, ku mësot se pati përplasje mes avokatëve të pandehurve si Xhevahir Lita, ish shefi operacionales Bistri dhe boksieri Astmer Bilali, me kreun e Spakut Altin Dumani për përgjimet e Sky ECC, që sipas tyre nuk janë prova të ligjshme. Tetori është muaj i rozë, kushtuar ndërgjegjësimit për diagnostikim të kancerit të gjirit. Fatkesisht na gjen me raste të reja, thon mjekët. Report Televizion sjell historinë e një 64-vjeçare që lufton për 2 vitesh e thotë se sëmundja nuk mposhtet me lot. Gola dhe spektakël, madje golata ka pasur mbrëmjen e djeshme në ndeshjet e dyta në grupet e fazës së ligës në Champions League. Inderi, Barcelona, Manchester City dhe Borussia Dortmund i kanë fituar me golata. Leverkusen i ka mundur 1-0 Milanin, ndërsa Arsenali ka likuiduar 2-0 Paris Saint-Germain.